Adobe Premiere Pro versus Adobe After Effects. Cili është dallimi? M'karo me po këtë pyetje që njerëzit janë dyshime se cila për çka është. A është edhe After Effects edhe Premiera veç për editim, a çka kanë të bëjë këta? Premiera është program për editim. After Effects është program për kompozim. Anglisht Premiera Editing Program, After Effects Compositing Program. Po çish me kuptu për editim edhe për kompozim. Premiera të lën shumë file ose shumë video me i qit me një track. Do më thonë e ki veç një track edhe mënesh me mush material s'disa orë në ta. E në After Effects nuk mënesh me bo këta. Në After Effects një video shkon për një track. Do më thonë aty shkon me renditje. Një video 2, 3, 4, 5 veç shkon të shku të poshtë. E në Premiere mënesh edhe kështo onash edhe për mi. Po kryesorja është që me një track mënesh me qitë shumë video. Do më thonë në Premiere Pro ki ma shumë organizim të fojla. Te After Effects qëllimi është që një video me e kompozu, do më thonë, kimi qitë efektet ndryshme, kimi qitë animacione, edhe veç renditën fojlat një për një, edhe në fund i bashkon komplet edhe e ban një video të shkurt. Do me thonë, After Effects është sikur Photoshopi edhe Illustratori për foto, After Effects është për video. Pa atëherë masi po bëj ka ma shumë efekte After Effects pse me përdor Premiere. Është se në After Effects nuk mënesh me editu të një video 2-3 orë. Mënesh me editu, amo veç nëse ja ke marrë noti vetit edhe do në me qitë vetin depresion, atëherë vazhdo. Që pi bjen për shembull në After Effects një dorsum, që pensojna që është një inqizemi got, nuk mënesh me editu, so është shumë vështirë. Për që të punë është Premiera, që i ndon klipët ma let edhe i bashkon krejt me një. After Effects për shembull Zack Kingu e përdor shumë, se ai përdor video të shkurta deri në 1 minutë, edhe shtin shumë efekte ndryshme të që i ban si lloj magjie. Që disa efekte Premiera nuk i ka që i ka After Effects. Cilat efekte Premiera nuk i ka? Për shembull nuk e ka Content Aware Fill, që After Effects e ka. Për Content Aware Fill, kombo video, e kini linkun që të nalë nëse të një me këqyr, aty për shembull mënesh me fshi një objekt prej një videos, dërsa në Premiere s'mënesh. After Effects e ka edhe Tracker, që mënesh me bo track një video, edhe me vendos objekte ku dushti. Ose Camera Tracking, që është një kamerë tret, virtuale, edhe mënesh me punu me atë kamerë, edhe plot efekte tjera që Premiera nuk i ka. Se After Effects është si program i dizajnu ma shumë veç për efekte. Për shembull, efektin për me hek green screen e ki edhe në Premiere edhe në After Effects, ama në After Effects është ma i detaju. Edhe në Premiere mënesh me arrit rezultate shumë të mira, po në After Effects mënesh me arrit halo ma mirë, se ki ndorë çdo detaj. Premiera i ka disa efekte në program që mënesh me i përdor në editim, nëse nuk ki me bo editim shumë të vështirë me efekte të rona, atëherë mënesh me kalu veç me Premiere. Po nëse dën me zgjeru kreativitetin tanë edhe me zgjeru aftësitë tua, tani është mirë me dalë edhe në After Effects. Cila është ma e lehtë me mësu për dikan që nuk i ka po kur. Mu ka duk ma lehtë me mësu Premierën se dizajnin e ka ma të kuptueshëm se sa After Effects. After Effects dën ma shumë kohë me mësu, sikur Photoshopin edhe Illustratorin, po si të mësojsh nuk i me pas tani më probleme heq. Ki me kriju çka dën ti. Kur mi përdor dyjat? Dyjat mënesh mi përdor në raste për shembull kur e keni video gjatë, 10-15 minuta gjysore, e editon një herë në Premiere Pro, tani nëse e ki një video një sekuencë shkurt 5 sekonda, 10 sekonda që do mi shtu efekte shumë të ndoja, mënesh me lidh me Adobe Dynamic Link që qëtë në After Effects, edhe aty mënesh me editu videon komplet, tani kur të heksh After Effects-in X, kretë që të ndryshimit që i ke bosh ato efekte, bohen update vetë në Premiere, nëse i ki verzionet e njëjta. Po besoj që ka me bohen një video në tardhën për Adobe Dynamic Link kur mi përdor do më thonë të dyjat njëjtën kohë. Po me përdor të dyjat njëjtën kohë, lyp performanca ka gjatë mira të kompjuterit. Kështu që ta keni parasysh që më konë kompjuteri këgja i dopt, nuk mënesh me i qu të dyja. Cili program lyp performanca ma të vogla për me bo run edhe mos mu këqit, Premiera është pak ma e lehtë, se After Effects për shkak që i ka 2D, 3D, camera tracking e këto, kërkon fuqi ma të madhe prej kompjuterit për me punu. Po në Premiere për shembull është ma lehtë me bo color correction edhe color grade, se e ki ma dediku me pjesën për ngjyra se sa në After Effects. Do me thonë, After Effects është për njerëz që dojnë me mësu edhe me punu me 2D, 3D, Illustrator, Photoshop edhe shumë efekte ndryshme të rona, dërsa Premiera është për editim, edhe i bën disa efekte, po jo sikur After Effects. Do me thonë është mirë me ditë kur në cilat situatë me përdor Premierën, në cilat situatë me përdor After Effects. Që kjo është dallimi mes tyre, propozimi jam është me mësu të dyjat, nëse mënesh, pse jo. Nëse ki diçka të pakjartë ose e ki edhe ndaj pyetje tjetër, mënesh me shkruan koment patjetër. Edhe nëse të ka pëlqyer kjo video, bëni like, për më shumë si video, mënesh me bë subscribe, më bashku channelit, edhe na shihim në videon e ardhshme. Peace out.